Ndëshkimi i imoralve në prezencë të një grupi besimtarësh. Allah i madhuruar thot, Laviren dhe lavirin i rihni, se cilin për tyre me nga një qinë të rëna me kam gjik, dhe në zbatimin e dispozitave të Allahut, mosu të regoni zemërbut, e nur, a jeti dy. Në fjallin Allahut madhuruar, e gjatë zbatimit të ndëshkimit në tyre lete jenë të pranishëm një numër besimtarësh, të regohet se imoralit përveç dhimbjes fizike, Meritojnë përjetojnë edhe të turpim në mënyrë që të prekin në sedër e të kuptojnë shumëtina asaj që kanë bërë. Hasen El Basri, Allah e më shiroft në lidhje me fjallën e Allah të madhuruar, e gjatë zbatimit të ndëshkimit nda tyre le të jendë prani një numër besimtarësh ka thënë. Nga kjo kuptojmë se ndëshkimi duhet të egzekutojt publikisht s'ka dyshim se kur dënimi ekzekutohet publikisht, bëhet një mësim i parrueshëm pa edhe për ata të cilët tentojnë apo e çojnë ndërmend bëjnë moralitet. Është obligim për prisit musliman të cilët i janë përgjegjës për ekzekutimin e ndëshkimeve, që ti kryen ato pa bërë asë një tolerim dhe sidomos, pa bërë dalim i të fortit apo të doptit, të pasurit apo varfanjakut, si dhe duke mos lejuar ndërmjetësime apo rishfete. Nga ishi Allah qofti kënaqur prej saj. Transmetohet se ka thënë: "Kurëshët ishin tepër të shqetësuar për shkak të rastit të gruas nga fisi El Muzemiu, e cila kishte vjedhur e pastaj kishte thënë: Kush do t'i flas për këtë pejgamberit pa që qof mbi të?" Pastaj than: "Kush të ket guxim ta bëj këtë përveç Usame ibn Zeidit, i cili ishte i dashur i pejgamberit pa që qof mbi të?" Usa me shkoj të ki dërguar i Allahu të a.s. dhe i tregoj se ka ardhur të ndërmjëtsoj për rastin asaj gruaje. Dërguar i Allahu të pa që qohën bitë të tha. Ti po ndërmjëtson që të mos të zbatot një dënim për i dënimeve të Allahut? Pastaj mbajti një ligjirat, ku përveç tjera është ta. Ata të cilët ishim para jush, u shkateruan për arsye se kur në mesin e tyre vithën do një fist një kipasur, e linin e nuk dënonin, ndërsa kur vithën do i vobekt, i varfër, e zbatonin dënimin. Betom në Allahun, si kur të vith të fatimja, e bia e Muhammedit, unë sigurisht do t'ja preja dorën. Gjashtë të mbëdhjet, të kërkuarit leje para se të hyet në shtëpinet e tjerve. Allah i madhëruar thot, o ju që besuat, mosyni në shtëpi të huaja pa kërkuar leje dhe pa përshëndetur njerëzit e saj. Kjo është më mirë për ju në mënyrë që të merë një mosimë. Po nëse nuk gjeni aty as njeri, atër mos syni në to, dërsa tu jepet leje, nëse u thuhat këthehuni, ju pra këthehuni. Kjo është më ndershme për ju, Allah u di qdo gjë që ju veproni. Enur 27-28 Të futurit pa leje në shtëpin njerëzve është një veprimi shëmtuar dhe ndaluar nga feja. Kjo sepse veç të tjerash, shikimi ti mund të bjerë në gjyrat të ndaluara, pasi gratë në shtepin e tyre vishën lirëshëm e zakonisht nuk janë të mbuluara. Nga se e li bën sead, Allah u qofti kënaj që ti të se ka thënë. Një njëri po vështron të nga vrima e murit të shtepis e të dërguarit Allah të Allahot, pa që qofë mbi të. Profeti pa që qofë mbi të, bëri shenë nga një sen që kishtë në dorë dhe i tha. Si kur ta dhja se ti shikon vrimën e mureve, do të ta gjuaj syrin me këtë dhe kërkimi i lejes është saktuar për shkak të shikimit. Nga e buhurera Allahu qoftë i kënaqur prej ti, transmeton se si dërguari i Allahut paqja qoftë mbi të ka thënë: Nëse dikush shikon fshetas pa leje në brendësi të shtëpisë tënde, të lejohet të gjuash syrin. E shënkiti Allahu mëshiroft në lidhje me fjalën e Allahut lartësuar, o ju që besuat, mos hyni në shtëpi të huaja pa kërkuar leje, ka thënë. Dijes se nga ky ajet bëhet e qartë mos e të futurit pa leje edhe pa përshëndetur me selam në shtëpin të tjerve, pasin da ka ardhur në mënyrë urderore, ndaluese, e preksa e kuptohet mos e shmëria kategorike dhe jo vetëm se është thjesht një veprim u rrjër. Derisa nuk ka asë një argument që është vendosë mos e shmërin në të pëlqyeshme, atër ajo ngellet në dales kategorike, ashtu si që është e njohur kjo në jurisprudencën islame. Po ashtu, aji Allah i më ka thënë, do të ishte mirë që njeriu të tërkas e të marr leje, edhe kur hyn në shtëpi apo dhomën e nënës së tij, motrës apo vajzave të veta, në mënyrë që të mos bjerë shikimi i ti, tij në diçka të papëlqyeshme. Ibn Hajar i Allahu i mëshiroft në lidhje me hadithin e mësipërm të cilën e transmeton Sahel ibn Saad ka thënë: "Për këtë hadith, bëhet i qartë se kërkimi i lejes për tyr është i obligueshëm edhe kur hyn në shtëpinë e meharimëve, nënës, motrës, vajzave të veta e tjerë. Pasi Imam Buhariu në Edebu El Mufrat transmeton nga Nafiu se Ibn Umeri, kur fëmijët e tij arrinin moshën e pjekurisë, nuk futen në dhomën e tyre vetë se pasi kërkonte leje. Nga Alkame transmetohet se një burr e ka pyetur Ibn Mesudin, Allahu qoftë i kënaqur prej tij dhe i ka thënë: "A duhet kërkoj gjithnjë leje para se të hyj në dhomë ku ndodhet nëna ime?" Ibn Mesudi tha: me siguri që ti nuk dëshiron të shosh atë në çfarë do lloj situate. Nga muslimi bën nedhir, transmetohet se një burr ka pyetur Hudhaifen, a duhet kërkoj leje para se ty në dhomën ku ndodhet nëna ime? Tha, nëse hyn pa leje, mund të shohësh diçka të, të papëlqyeshme. Nga Musa i bën Talha, transmetohet se ka thënë, desha të futem bashkë me baban në shtëpi kur në të ndodhen vetëm nëna ime. Ai më ndali tek dera duke vendosur dorën në gjoksin tim dhe tha, mos ke ndërmend të futesh pa leje? Transmetohet se atau i bunabasit i ka thënë, a duhet kërkoj leje kur hi në dhomën e si me motre, i bunabasit tha, po. Tha, a jo jeton në shtëpin time, tha, mos do të qita sho është zveshur, tekstet vetare në cilet a në këtë tem, janë të sakta dhe të shumëta. A duhet kërkoj burri leje para se ty në shtëpin e bashkëshortës apo dhomën e saj? Në përgjigje të kësaj pyetje, e shenkit ka thënë, fjala më e saktë është se nëse në shtëpi nuk ndodhet as kusht tjetër përveç bashkëshortes, nuk është i detyruar bashkëshorti të kërkojë leje para se ty. Kjo kuptohet nga ajeti kuranor. Mos hyni në shtëpi të huaja pa kërkuar leje. nun 27. Djetë botërish se nuk ka druajt jemi disë bashkëshortëve dhe burit i lejohet të shikoj të këbashkëshortja e vetë, ashtu si që nuk i lejohet as kujt tjetër cili do qofta i. Kjo kuptoj qartë edhe në trasmetimin e Musa i bëntales me baban e ti i cili e pengoj të birin të yn të pakërkuar leje, ndërsa veta i hyri pa hezituar. Në lidhje me këtë, i bën këthirin të pësirin e ti ka thënë. Trasmetohet se i bën gjurejgji ka thënë. E kam pëtur ataun, duhe që bashkëshortit të kërkoj leje kur hynë në dhomën e bashkëshortes? Dha i tha, jo, i bën këthiri thotë, s'ka dyshim se nga kjo kuptojnë, se nuk ka obligim, por Pra edukatës dhe sjelljes së mirë është që ai ja të kërkojë leje kur hyn në dhomën e saj, në mënyrë që të mos e befasojë tremb apo të ndodhë ajo që të jetë në një gjendje të cilën nuk do të dëshironte ta shikonte bashkëshorti i saj. Më pas i bën Kethiri transmeton nga Ibn Xheriri e ky nga Zejnebia bashkëshortja e Ibn Mesudit se ajo ka thënë: "Kur Abdullah Ibn Mesudi kthej në shtëpi, bën të në mënyrë që të mos e befasoheshin e të mos na shiten në ndonjë gjendje jo Tha zinxhiri i tij transmetimit është i mirë. Po ashtu për argumenteve që tregojnë se lejohet bashortit të hyjë pa kërkuar leje, është edhe hadithi në të cilën thuhet se i dërguari i Allahut, paqja dhe bekimi i Allahut qofshin mbi të, kur u martua me Zejneb bintu Xhashin, nuk ka kërkuar leje për të në dhomën e saj. Mjaftohemi me kaq në lidhje me këtë temë s'ka dyshim që Allahu i madhëruar e di më së miri. Ndëshkimi